Aktualisht mban titullin e kampionit të botës në kickbox në kategorinë VKU deri në pesha 76 kg. Shpejtim Ahmetaj tash shkon një synim tjetër. Të shtunën në pallatin e sporteve Shaninushin e Gjakov dhe të përballet me kickboxerin turk Kadir Tastan për titullin e kampionit të botës kësaj rrade në versionin Wako Pro. A I thot se është duke bërë përgatitje maksimale dhe se pavarësisht se kundështari ti është I fort, a I beson në fitore. Po faza fundit të përgatitjeve të këtij meçi deri me tani ka shkuar që s'kan rregull, gjithçka ka qenë okay. Kanë qenë përgatitje intensive, si fort, si konduksionale, si çdo lloj përgatitje sa përket këtij meçi kanë qenë gjitha me kushtet të Kosovës, siç ne I kemi kanë qenë nivel dhe ta shpresojmë që datën 12 mars ditë shtune që të gëzojmë klubin veten, Kosovën edhe çdo shqiptar. Punë të madhe me Ahmetajn është duke bërë edhe trajneri I tij Lek Ramaja. Ai thotë se ata po angazhohen maksimalisht dhe se fitoria është e arritshme. Ashtu na shku shumë mirë dhe me tani kena punu në forca, kondicionet më dhona 5 orë në ditë I kena bo, tash që 20 ditë e fundit kena punu ma shumë taktik, teknik, tash në këtë jave kena ashtu halavish në zemi e këto e më të leta, zgjatit, përgatitu në nga shumë mirë. E kryetari I klubit Sport Center Halil Kurhasku thotë se është munduar që t'i ofrojë kushte kickboxerit në mënyrë që të shtunën të delë sa më I përgatitur. Edhe salla ku do të mbahet ndeshja thotë se ofron kushte të mira. Ky titull është ndër më të rëndësishmit, sepse për herë të parë kur Kosova është pranuar në Vako, është titulli më I lartë ku Shpejtimi do të sfidon Turkun dhe është nder edhe për Kosovën, edhe për Gjakovën, për gjithë ne si klub. Që ky titull po mbahet në Gjakov dhe besojmë që Shpejtimi është përgatitur dhe do të mbet titullin në Kosovë. Ndërka që ata shprehen se shpresojnë që pjesëmarrja e sportdashësve në këtë ndeshje kaq të rëndësishme do të jetë e madhe, sepse në këtë mënyrë ata japin motiv kickboksit Shpejtim Ahmetaj.